Sali Shala, drejtori teknik i ekipit suedez, sot mysafir në Shkodër. I kënaqur për këtë misore dhe bashkëpunim me klubin Kuqi Blu? Pa tjetër, na vjen shumë mirë çdo herë që jena këtu. Në fakt është viti 2 radhazi që jena në Shkodër. Ishim edhe vitin e kaluar këtu. Sikur vitin e kaluar edhe sot na pritën shumë mirë. Ndeshje e mirë, qunat mirë, mikpritje të mirë. Gjithçka që ka pret për Shkodër mo. Për ndeshjen dhe fitoren, po themi 1-0 ndaj Vllaznisë. Po. Të kënaqur si staf? Po ne jena në fazë përgatitore, ndaj aty pas 2 javë fillon sezonin suedi. Kështu që jena pak me ngarkesa kështu, po ishte ndeshje e mirë, ndeshje e barazume mund të them. Besoj që secili ekip, të dy ekipet kanë mund ta fitojnë ndeshjen. Po jena të kënaqur me një fitore patjetër. Një Kosovar si Sali Shala që themelon këtë klub në Suedi. Do të thotë shumë për kontributin që ju jepni në futbollin suedez. Po, është kena pas një ecje shumë të shpejt nga liga e 7, që është liga e fundit. Për një kohë rekord jena ngrit tash në divizionin 2, si vjet jemi. Po, gjithsesi, forca bën fuqin. Ne jena një grup shqiptar që drejtojmë skuadrën. Edhe kjo na ka lidh që të vim gjithmonë në Shqipëri, të më thonë, në fazë përgatitore. Duket një organizim shumë i mirë i klubit tuaj. Po, faleminderit. Munohem, e bëjmë punën sa munem. Besojmë që i kena më të mirat nga Suedia dhe më të mirat nga Shqipëria i kena bashku edhe shpresojmë që na ngrit edhe më lart. Tha që ka shumë shqiptar në staf, por shqiptar edhe në fushën e lojës tek formacioni i ekipit tuaj. Po, e kishim në fakt një shkodran, Albion Kurbasha, po ashtu lojtari i kombëtarës, unë 19 ka qenë. Është lojtari i ri, si vjet e kena marrë, për herë të parë nga një ekip tjetër suedez, është një lojtar që premton shumë, presim shumë nga ai, dhe ishte po ai që edhe asistin për golin. Sot. A do të vjoj bashkëpunimi mes klubit tuaj dhe Vllaznisë? Shpresojmë se po, Vllaznia është, nga gjitha klubet shqiptare, Vllaznia është një klub që njifet për traditë, për lojtarë që ka kriju lojtarë vazhdimisht, ka sjellë lojtarë vazhdimisht edhe për Evropë. Ne shpresojmë që mund të thellojmë bashkëpunimin dhe ku i di, besoj që pa tjetër do jem këtu edhe vitin e ardhshëm. Shërbimi lojtarësh mes Vllaznisë dhe ekipit tuaj mund të ketë? Mund të ketë pa tjetër, sepse teknikisht, fizikisht, për nga aftësia, janë pa tjetër në nivel që mund të lozin edhe jashtë Shqipërisë. Kështu që do të mundohem, do të mbesim kontakt me drejtuesit e Vllaznisë dhe shpresojmë për më të mirë. Faleminderit. Faleminderit.